إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. جثة فلن دريمت ظل دريمت تكون الله تعالى تسوى أتى فلن دروي قيتي فالي ذنديم ككوي Kërkojmë brojtën e Allahut Azza wa Jall nga çdo keqje dhe nga të këqija të vetvetes son. Me të vërtet, atë që Allahu udhëzon në rrugë të drejtë, nuk ka kush që e humb. Ndërsa atë që e lën e humbje, nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmoj se vetëm Allahu është ai i cili meriton të adhurohet, i cili është i vetëm dhe i pashoq, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij sallallahu alaihi wasallam. Salavatet e Allahut Azza wa Jall qofshin mbi të dërguarin ton, familjen e tij, shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Dijeni se fjala më e saktë është fjala e Allahut të lartësuar. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi i pejgamberit ton Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të rryera janë risit, çdo risi është humbje dhe çdo humbje përfundimin e ka në zjarr të xhenemit. Të nderuar besimtarë, këni frikën Allahut Azza wa Jall ashtu si që meritan ai, se me të vërtet frika ndaj ti është rruga udhëzimit, kurse kundërshtimi i rrugës së ti është rruga dëshpërimit dhe shkatrimit, si në këtë botë dhe në botën tjetër. Të nderuar besimtar, dijeni se për çështjeve më të rëndësishme në dinin Allahut Azza wa Jall, konkretisht në fenë islame, është çështja e tauhidit, që do të thotë të veçohet me adhurim Allahu i lartësuar nga çdo kusht tjetër pas tij subhanahu wa taala. Për këtë ka shumë argumente, si në Kur'an ashtu edhe në Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe në fakt kjo është thelbi i thirrjes së gjithë profetëve tek popujt e tyre, e po ashtu edhe thirrjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I dërguari Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka kumtuar umetit e vetë shumë gjera me rëndësi edhe shumë qeshtje që ka të bëjnë me besimin e Allahun subhanehu wa ta'ala. Për atyre gjerave ka për disa për tyre që veqohen, po sa qërisht kënë dërlidhen me të regimit apo me nxarit e popojit me hershëm. Dhe në fakt kë veqim i këtyre të regimeve ose këtyre haditheve që ka ardhë në gjuhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë pozitën e veçantë dhe tregojnë dispozita dhe rregulla dhe parime që ne si besimtar duhet të besojmë, ta dim kuptimin e tyre, ta kuptojmë ose ta perceptojmë thelbin e tyre, si dhe ta dim shkakun e këtyre thënieve dhe kështu të përqendrohemi në to, të besojmë ashtu si kanë ardhë dhe të praktikojmë dhe të shpresojmë tek Allahu azza wa jall të arrim sukses si në këtë botë në botën tjetër. Për të regimeve të popojt me hershëm, është një hadithi për jamejt sërë Allah një vësillë, që të regën rëndësin e të uhidit, një shmëri se Allahut subhanehu wa ta'ala. Thët për jamejt sërë Allah një vësillë në një hadith, thët ka qenë një njeri nga popojt me hershëm, i cili ka bërë mëkate Allahut subhanehu wa ta'ala. Nuk e ka vepruar asnjë punë të hajrit me përjashtim të uhidit,
besimit e pastër në Allahun xhaleshanuhu. Do të thotë, nuk e ka bërë asnjë vepër të mirë për Allahun subhanahu wa ta'ala. Përveç saj, nuk ka lënë punë të keqe, të ligë pa e vepru, në përjashtim shirkut dhe kufrit. Mi për të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me përjashtim të tauhidit, e ka veçuar Allahun në adhurim, e ka veçuar Allahun subhanahu wa ta'ala në adhurim. Thët kur ishte në agonit e vdekjes, i të boj familjarët e ti dhe ju tha, kur të vdesët, me një fjallu ola amanet atyre, kur të vdes me dëgjni, deri sa të bëhem prosh, pastaj bluaj e një atë, ndrydhen një atë, dhe pastaj hidhen e në një dit me erë, gjysmën e saj në tokë dhe gjysmën e saj në deti. Se pasha Allahun, kur të me kap Allahun me dorën e ti, dhe të me ndëshkoj me një dëshkim që nuk e në kam dëshkuar dike me parë. Ky njeri ka pas gjinarë, ka pas mëkate shumëta, mirë po e ka pas vetëm një gjithë mirë. Aja është tauhidin Allahën subhanahu wa ta'ala. E ka vequa Allahën xhaleshanuhu me adhurim. Nuk e ka përzi, nuk e ka një losë adhurimin e ti me diken tjetër, pas Allahën xhaleshanuhu. Atëherë të vazhdo në adithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur ndroi jetë të ky njeri, të afërmit e ti vepruan ashtu si porositi. Pastaj thot Allahu xhaleshanuhu urdhëroi tokën dhe e tubaj atë që ishte në te, dhe urdhëroi detin dhe e tubaj atë që ishte në te. Pastaj ai u ngrit në dorën grushtin e Allahut subhanahu wa taala. Atëherë Allahu i plotfuqishëm i tha: O biri Ademit, thot, çfarë të shtyri ta bësh ti këtë? Çfarë detyroi ty që më lën këtë amanet fëmijëve tu, pasardhëve tu? Atëherë ai deri tha: O Zotin, frika prej teje. Kisha frikë prej teje. E në një transmetim tjetër thuhet, nga frika ndaj teje, edhe pse ti je me i ditur. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdon të thotë: Me këtë ja fali Allahu gjitha, edhe pse nuk ishte bërë asgjë të mirë pas tauhidit. Transmeton Ahmedi dhe hadithin e shënon si të vërtet Sheikh Albani rahmetullahi alaih. Ky hadith e tregon vlerën e tauhidit. E tregon rëndësinë e tauhidit. Dhe tregon se njerëzit shpëtojnë me tauhid. Shpëtimi i tyre është me tauhid. E kundërta, mos realizimi i tauhidit bëhet shkak që njerëzit përfundojnë zjarr xhenemit. Gjithashtu ky hadith nuk nën kupton që njerëzit e kanë të lejuar të bëjnë mëkate dhe vetëm në tauhid janë rregull. Përkundrazi, ky është pi haditheve që tregon vlerën e tauhidit. Mirë, po njëkohësisht tauhidi nën kupton gjëra tjera. Ato inshallah do t'i flasim në hutbet e tjera. Që dhe të thëtë, përveç besimit pasën dhe Allahu xhaleshanuhu, e kemë për obligim që t'i kryjmë detyrat, që dhe atë Allah i ka cekë në Kur'an, dhe detyrat cilat i ka cekë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin ose sunetin e ti. Tauhidi, veçimi Allah azza wa jalla me adhurim, është thirrja gjithë pejgamberve. Në fakt, kjo është thelbi thirrjes së tyre. Kur ata kanë ardhur prej Allahut subhanahu wa ta'ala, që t'i thrasin poplët e tyre, t'i qërtojnë dhe t'i këshilojnë ata, qështja parë që ju kanë kumtuar atyre ka qenë, adhurojeni Allahun, sepse ju nuk keni tjetër të adhuruar. Dhe të thët, adhurojeni vetëm Allahun xhaleshanuhu, sepse ju nuk keni tjetër të adhuruar. Me këtë fjalë kuptohet, se çdo gjë e adhuruar në këtë botë, qoftë njeri apo melajka apo e gjin, apo qoftë magjistar, qoftë ai hoxha apo sheh, qofta i njeri cili thret të tjere që ta adhurojnë, dhe të që ato të gjitha e mbatin të kota, dhe ne e kemi për obligim të largohen për i tyre, dhe ta adhurojnë vetëm Allahun e plët fëqishëm. Thët Allah xhaleshanuhu në hudja jetë kuranor, wa ma arselna min kablike, min rasulin, illa nuhi e lejhi, ennehu la ilaha illa ana fa'budun, dhe nuk kemi dërguar të dërguar o Muhammed para te, për vetë se kemi shpalur ati, se nuk ka të adhurojnë tjetër pas meje, andaj me adhurojnë. Kuptimi i ajetit kuranor do të thotë çështja e tauhidit ka qenë thelbi kryesor i thirrjes së tyre dhe thotë thirrjes së pejgamberëve. Gjithashtu, çdo ajet që në Kur'an që flet për tauhidin është i qartë dhe aludon për vlerë, obligimin, shpërblimin dhe rëndësinë që ka tauhidi, veçimi i Allahut në adhurim.
E gjeja parë me të cilën i ka porositur Allahu xhaleshanuhu njerëzit në përgjithësi është një ajet kuranor suratul Bakara ku thot Allahu subhanahu wa taala ya ayuhan nas budu rabbakum o ju njerëz adhurojeni Zotin tuaj që do të thot veçojeni Allahun me adhurim mos adhuroni askën tjetër posti subhanahu wa taala të ndëruar besimtarë çështja e tauhidit është shumë e rëndësishme sepse ka të bëjë me adhurimin ndaj Allahut të plotfuqishëm e për këtë ne Në çdo namaz jemi të urdhëruar të themi një sure. Ajo është suratul Fatiha. Për në fakt e ka një ajet, që është ajeti 5 i suratul Fatiha ku thot Allahu xhaleshanuhu, "Iyyaka na'budu." Dhe vetëm ty të adhuroj. Kjo nuk është një fjalë thjesht që e përsëritim me gjuhë, ose që e përsëritim shumë herë në namazet tona, apo që e përsëritim shumë herë në përkujtim dhe ligjëratat tona. Por kjo është një fjalë shumë e madhe. Dhe të thëtë që rabi Allahu subhanahu wa ta'ala E pohën që vetëm Allahu xhaleshanuhu duhet të adhurohet dhe askush tjetër posti Iyyaka na'budu Që vetëm ty të adhurojmë o Allah Dhe të thëtë ne pohojmë gjuhët tona E përsërisim vazhdimisht në namazët tona Mirë po duhet pa tjetër të përjetojmë Knatësin e kësaj fjalet Allahu xhaleshanuhu Dhe pa tjetër të përjetojmë Që ne me të vërtet jemi nga ata cilët adhurojmë Allahu xhaleshanuhu Sepse shirku I dhujtaria Apo kufri mëzbesimi Shpërshër shfaqet Në fjalet Dhe veprat e njerëzve Kursa ata si shkak i mëzdijes që kanë Për dispozitat Dhe mësimit islamen përgjësi Ata e ignorojnë këtë qeshtje Dhe nuk e kanë Nuk e din Se ata e nduk i bërgjënohë Allahot e zove gjen Me një fjal Njeri i drejtojt zotit e vet Me bindjet e plot Në gjdo namaz Dhe i thëtë Allah Që ne vetëm ty të adhurojmë Dhe askën tjetër posteje Dhe në fakt, kjo është dëshmia Se ne adhurojmë vetëm Allahun xhaleshanuhu Dhe nuk ka të adhuruar tjetër posti Subhanahu wa ta'ala Që meriton që është adhurimin Ose të uhidin Ose që ta veqojmë në adhurim Askur tjetër posti Subhanahu wa ta'ala Nuk e meriton këtë parim Ose këtë rejua E kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam I dërgon të thirrësit e vetë Në vendet e ndryshme Porosia ti parë sallallahu alaihi wasallam ka qenë që shdëhere të thrisni popujt e juj me të uhit. Për këtë e shohim, kërë e dërgoj Muadhi ben Gjebelin, radiallahu anhu një men, i tha, gjeja parë për të cilën, ke për të thirur njerëzit, është thirja në të uhit, në adhurim dhe Allah të plotfuqishëm, transmeton Bukhari dhe Muslimi. Ka thënë dietartë, kësh një për argumenteve, bazë dhe me të fuqishëm, se ky hadith të rëgën se njerëzit fillimisht duhet thirën të uhit, Në besim të pastën dhe Allahu xhaleshanuhu Që ta veqojnë Allahu në plotfuqishëm në adhurim Dhe mos ta adhurojnë asken tjetër posti subhanahu wa ta'ala Ky është haku i Allahut është drejtë Allahut subhanahu wa ta'ala Kurse ne si robët e ti E kena për obligim që ta përmbushim Dhe ta qojmë në vend Gjithashtu dhe të kemë parasysh një qeshtje Aja është Kush do njerë e pejnjeve të vdes Pytja parë që do të nabe Do të nathuot me rabbu Kush është zotit Të e në pipytjeve që do të bëhen bërzah në jetën pas voreza si kur të mësë kishë pasë të rëndësi kje qeshtje atër pëse të bëhet pytje e parë me rabbu kush është zotit për kundra zi kjo pytje ka shumë rëndësi kjo qeshtje ka shumë rëndësi dhe kjo pytje është shumë rëndësi sepse Allahu subhanahu wa ta'ala e të ka të reguar rëndësin e të uhidit e pas taj për amej sallallahu alaihi wasallam na ka së qëruar në mënyrë me të detajizuar që dhe të thëtë që ne pytin e parë që dhe të amarin nga me lajket jetën e vareza është kush është zotë jëtë që dhe të thëtë kush është i adhuruar jetë dhe të thëtë për këtë arsye ne duhet të pastrojmë besimin tonë, bindjen tonë dhe të adhurojmë vetëm Allahum subhanehu wa ta'ala dhe të jemi për atyre që e kemi të uhidin veqimin e Allahut të zëvejgjel veqimin e Allahut në adhurim të pastrë ashtu si duhet gjithashtu për vlerën që ka të uhidi Ka qenë një pejgamber të Allahut Azza wa Jall, në fakt që është Khalilur Rahman, miku i mëshiruesit, miku i Allahut Azza wa Jall, Ibrahim alayhi salatu wa salam, kur e ka ndërtuar çapin, ju ka drejtuar Allahut Azza wa Jall me një lutje, dhe i ka thënë: "Rabbana, waj'alna muslimin lak, wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak." O Zoti ynë, bëna neve musliman të devotshëm, edhe gjithashtu pasardhësit tonë musliman të devotshëm ndaj Teje. Që dhe të thëtë, të jemi prej atyre, që të bëjmë të uhi, që të besëm vetëm ty dhe të adhurim vetëm ty. Gjithashtu,
ka qenë për lutjet shpeshta të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thot ja muqallib al qulub thabbit qalbi ala dinik o rrotulluesi zemrave do të thot o Allah forcoje zemrën time në fen tënde transmeton Imam Muslimi kur i dërguari Allahu te azza wa jall ka qenë një njeri i tillë me gjithë vlerën dhe pozitën e lartë që ka tek Allahu xhaleshanu dhe me gjithë ata i vazhdimisht e ka bërë këtë lutje, atër shka në mbetet neve vëllezër të ndëruar, pas që të ashtojmë edhe këtë lutje dhe më shumë, dhe t'i drejtohemi Allahut Azza wa Jalla sinqerisht, dhe t'i lutëm Allahut Subhanehu ve Teala sinqerisht, që Allahu Jalla Shanehu na forcon zemrën tonë në fenë e tij, e kuli kauli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum wa astaghfiru, innehu wal ghafurur rahim. الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه فلندريمي تكن الله سبحانه وتعالى أشتو سيشمري تناي لسا صلوات تشوفشن بيت دلوان تون محمد صلى الله عليه وسلم بسم تارت اندروار ديني ستوهيدي أشدنتية ماضي الزد آي الله سبحانه وتعالى يدرم كي تدار Mirë për muslimani kur e posëdon këtë dhunti, duhet të nxiton në realizimin e tij, në vetveten e tij, në familjen e tij, tek të afërmit e tij, tek pasardhësit e tij dhe tek të gjithë njerëzit në përgjithësi. Kjo është një dhunti shumë e madhe, që Allah Azza wa Jall nuk ja jep çdo kujt. Andaj për këtë arsye, realizojeni vetveten tuaj, besojeni bindshëm, t'jeni të qartë në këtë çështje. Pastaj mësojë unit e tjere dhe me këtë dhe të arrini shpërblim të kalla Azza wa Jall dhe dhe të arrini të mija të kalla Azza wa Jall si në këtë bodhe në botën tjetër. E nga falendrimin dhe Allah të plëtë fëqishëm për këtë mirësi që Allah në ka thënë është dhe thirja njëzve në te që dhe të thëtë jo të rëgojmë njëzve se qëfar është të uhit si dhe të paralemrojmë ose të mësojmë njëzve që të ruhen nga gjera që është vlerësojmë këtë qështje pjesërisht apo në përgjithësi. Gjithashtu dijeni se nga rrugët e përqendrimit në te është lutja ndaj Allahut Azza wa Jall për të na forcuar në te. Për këtë na ka mësuar më së miri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç e pam në pjesën e parë të hutbes, ku ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, o ti i cili rrotullon zemrat, forcoj zemrën time në fenë tënde. Gjithashtu, pi çështjet që ndihmojnë në këtë aspekt është shtimi i adhurimit, të bëhet adhurim sa më shumë. Nuk është për qëllim sikur adhurimi i sufive dervishlerëve, por është për qëllim shtimi i adhurimit i cili bazohet në argumente që burojnë nga Kurani dhe Suneti e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu që jeni parasysh se marrja e drejturisë shariatike, e cila buron nga Kurani dhe Suneti e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ndikon në këtë çështje që njeriu ta njeh më mirë këtë çështje ose këtë meselë. Po ashtu konsultimi me dietar të mëdhej dhe me librat e tyre ndikon shumë për ta njohur njeriu më mirë fenë e tij. Tauhidi do të thot veçimi Allahut Azza wa Jall në adhurim, në krijimtari dhe veçimi Allahut Azza wa Jall nga çdo çështje çka nuk e ka cek, çka vjen kundërshtim me Kur'anin dhe Sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu me kët nën kuptojmë pohimin se atij takojnë Allahu subhanahu wa taala emrat e bukur dhe cilësitë e larta, si dhe mohimi çdo cilësie që shpreh mangësi ndaj tij subhanahu wa taala. Dijeni se tauhidi ka 3 lloje. Dietarët pas studimit të Kuranit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë ardhur në përfundim se tauhidi i ka 3 kategori ose 3 lloje. E para është tauhidi rububie, veçimi i Allahut Azza wa Jall me krim, furnizim, jetë dhe vdekje. Ku Allahu subhanahu wa taala suratu Zumar ajeti 62, kuptimi i ajetit thotë vërtet Allahu është krijues i çdo gjëje. Bindja se Allahu është krijues, furnizues dhe sundos, kjo është për çështje që kërkohet në lidhje me këtë tauhid. Nuk e kanë mohuar këtë tauhid ose këtë lloj tauhidi askush nga njerëzit e mençur. Më përjashtim të disa sharlatanëve dhe arrogantëve, cilët i kanë shprehë mendje masi Allahut subhanehu ve teala, siç kanë qenë të kaluarën, siç ka qenë Firauni, Nemrudi, Karuni dhe Haman, e gjithashtu për aty në mbeturinë të këtyre njerëzve që kanë qenë këtë kohë siç janë komunistët dhe ateistët, të cilët e mohojnë Allahun subhanehu ve teala dhe të cilët mohojnë se Allahu nuk e kinë se si pas tyre nuk e ka krijuar këtë botë. Kurse mohimi i tyre nuk është dëshmi, sepse ata në fakt nuk janë faktor, as nuk janë diçka me rëndësi. E dyta është tauhidul uluhije, veçimi Allahut Azza wa Jall në adhurim, që do të thotë ta adhurojmë Allahun xhaleshanehu dhe mos i shprehim, mos i bëjmë shirk atij subhanehu ve teala.
Dhe ta veqojmë Allahin e zëvegjën këtë veqërije se këtë karakteristik nga gjithë të adhuruarit të tjerë ose nga gjithë zotat të tjerë. Allahu subhanahu wa ta'ala në suratul Nahl, ajeti 36, kuptimi ajeti thëtë, dhe ne i dërguam pejgamber në çdo umet për t'ju kumtuar atyre që mos të adhurojnë askën tjetër pas Allahut dhe të largohen nga çdo tagut, do të thotë nga çdo adhurim i kot. Pra tauhidul uluhije është thelbi i tauhidit. Për çka jemi të obliguar që ta mësojmë, ta besojmë bindshëm dhe t'u mësojmë të tjerëve, sepse nëse njerëzit e besojnë që Allahu ka kriju këtë tokë, mirë po njëkohësisht adhurojnë dikën tjetër pas tij subhanehu ve teala, atë nuk e bën dobi. Gjithashtu keni parasysh se mushrikët e Mekës, kur ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me shpallje, e kanë pohuar shumica prej tyre se Allah ka krijuar tokën, edhe ka krijuar gjithësinë, edhe i ka krijuar ata, mirë po ata adhurimin nuk ja kanë drejtuar vetëm Allahu xhaleshanehu, po ja kanë drejtuar edhe dikujt tjetër pas tij subhanehu ve teala. Dhe kështu që nuk ju ka po dobi atyre, ashtu nuk do të bëjë dobi as atyre tjerëve që vinë pas tyre edhe ecën hapat e tyre. Për këtë arsye, përveç tauhidur rububie, që Allahu duhet veçohet në krijimtari, furnizim, sundim e gjëra tjera, duhet ta kemi parasysh që tauhidul uluhie është thelbi gjithë kësaj dhe duhet veçohet Allahu subhanahu wa taala me adhurim, sepse kjo është thirrja e gjithë pejgamberve. Allahu xhaleshanehu kur i ka dërguar gjithë këta pejgamber, nuk i ka dërguar me thirrje të kot, po i ka dërguar me thirrje të vërtet, të sakt dhe që ka peshë të rëndësishëm të madhe. Dhe e treta, lloji i tauhidit është tauhidul esma wa sifat, veçimi Allahu subhanahu wa taala me emra dhe cilësi, që do të thot Allahu subhanahu wa taala ka emra dhe cilësi. Prej tyre është emri Allah, prej tyre është Rahman, prej tyre është domethënë emrat ndryshëm që janë përmend Kur'an dhe Sunetë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këto i përkasin vetëm Allahu xhaleshanuhu dhe askujt tjetër. Ashtu që janë të bukur, janë edhe të lartë. Për këtë thuhet në suratul Araf, ajeti 180, për Allahun janë emrat e bukur, andraj drejtoju atij me ta, do të thot lutju Allahu xhaleshanuhu me ta emra, dhe kështu që ti me këtë mënyrë ose këtë veprim i bën adhurim Allahu subhanahu wa taala. Kështu Allahu ka pohuar në Kur'an, e gjithashtu edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sunetin e tij. E ne me këtë jemi të obliguar, kur ne këto i pohojmë, posaçërisht tauhidul esma wa sifat, që Allahu azza wa jalla ka emra dhe cilësitë e bukur, nuk do të thotë që ne e përgjasojmë Allahun xhaleshanuhu. Përkundrazi ne themi që ka thënë Allahu në Kur'an, lejse kemi thlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, atij nuk i ngjason asgjë, vërtet ai dëgjon dhe sheh. Këto janë çështje shumë më rëndësi, posaçërisht tri llojet e tauhidit. Njëshmërisë Allahu xhaleshanuhu që ne duhet i kemi parasysh, gjërat që shkatrojnë këtë tauhidin ose zhvlefçojnë të tauhidin janë të shumta, mirë po ne me lejen e Allahut subhanahu wa taala do ta cekim vetëm një çështje që në fakt është këto ditë për gjëra më të shëmtuara dhe gjëra më të këqija që zhvlefçojnë tauhidin. Besimin e Allahut në plot fuqishëm është festimi i festave që janë prej Islamit. Festat, vëllezër të nderuar, kanë rregulla dhe kanë parime, në fakt janë rite dhe kanë rregulla dhe ligje dhe tradita të ndryshme që nënkuptojnë një lloj riti fetar ose një lloj tradite. Në Islam, në fenë islame bazohen sipas Kuranit dhe Sunetit. Dhe kështu që ne si musliman e kemi për obligim mundohemi që çdo rit, çdo festim të shiqojmë ka bazën Kuran dhe Sunet. Për këtyre festave që fatkeqësisht është bërë traditë disa muslimanëve këtu tek ne, është festa e Shën Valentinit. Në fakt, në emrin e saj ne e kuptojmë se s'ka lidhje me islam as me musliman. Përveç saj, s'ka lidhje me popullin ton, do të thotë me shqiptari, mirë për çka është një festë desise, e importuar nga jashtë, që nuk ka të bëjë kurrë me traditën ton. Për këtë vëllezër të nderuar, po ju tregoj një hadith me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ku thotë, kush e përgjason një popull, ai është prej tyre. Ka thënë Ibn Taymija rahmetullahi alaihi për këtë hadith, mas faktit që mund të thojmë në lidhje me këtë hadith, thotë, kush e përgjason kufarve në festat e tyre ose ju muslimanëve në përgjithësi në festat e tyre, do të thotë e ka haram me Kur'an dhe me Sunet që të jetë i ngjashëm me ta në rritet dhe veprimet e tyre. Po ashtu dijeni se kjo festë, përveç se s'ka të bëjë me islam, është festë që shkakton hidhrimin Allahut të plotfuqishëm. Është për festave shoqërohet me vepra të shëmtuara dhe me vepra të dyta dhe të ulta. Për këtë vëllezër të nderuar, keni frikën Allahut xhaleshanuhu dhe bëhuni prej atyne çka adhuroni duke u bazuar në Kur'an dhe Sunet, dhe mundohuni ta realizoni tauhidin, besimin e pastër në lidhje me Allahun xhaleshanuhu, dhe mundohuni të ruheni prej çdo gjëje që shkakton shkatrimin
dhe humbjen e tauhidit në lidhje me Allahun subhanahu wa taala. Wallahu taala alam. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidul Majid. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi.